Mirë mbrëma. Po. Gëzuar festën. Unë quhem Frrok Mekzedaj, vi nga lagja Nënë Tereza, kryetar seksioni prej 27 vitesh. Unë kam tre pyetje, zoti Berisha. Pyetja e parë, si nuhatës i mirë i politikës që je, e ke nuhatën e fije se keni shumë shkëputje nga baza, domethënë u deshën 8 muaj. Ja, një moment, një moment. Ti fol për vete, po flas për vete. Ta mbaroj fjalën ju. Keni shumë shkëputje nga baza prej u bën 8 muaj që nuk kemi kontakte me bazën, sepse kjo baza, kjo po mban Partinë Demokratike gjallë. Ka shkëputje. Dhe unë besoj se kjo është jo faj jot personal, po keq informimi që bëhet që nga numri 2 i Partisë Demokratike dhe më poshtë. Dhe kryesisht drejtuesit e qarqeve, sepse drejtuesit e qarqeve janë të mrum, janë në lista të mbyllura dhe nuk besoj se nuk i njohin mirë as demokrat. Dhe pyetja e dytë është pyetja e dytë. Primaret, çështja primareve. Primaret si proces në vetvete janë të shkëlqyera. Por në një pjesë të saj u kthyn prej mbrapshte, jo primare, sepse u caktun ato persona që nuk janë votu kryesisht, nuk janë votu, kanë marrë pjesën më të vogël të votave. Dhe unë nisem nga qarku i Lezhës, duke marrë parasysh se sikur mos të ishte Gjin Gjoni dhe Lindita. Sa deputet do merrshim Lezhë, tu pas parasysh pushtetin arrogant Lezha. Dhe pyetjen e tretë, s'po mbahet me ta thanë, po ka qenë vështirë është të dorëzohet stafeta, doktor, sepse ti je një person që ke dhënë prova në 2013 si një burr shteti. Ke dorëzuar, po unë kam prap, kam dyshimin se ke frikë se do na vinë ai lul tjetër. Dhe për këtë ke arsye. Ju përshëndes, faleminderit. Jo, ju lutem një minutë. Ja, një moment, një moment, një moment. Për sa i përket shkëputjes nga baza, kritika do të merret parasysh dhe të garantoj që ne do bëjmë gjithçka për dialogun më intensiv me bazën. Me qoftë deputetët, qoftë drejtuesit e Partisë Demokratike. Kjo është, domethënë, ky debat pat një pushim, një pauzë në periudhën që unë ja u shpjegova. Ishte periudha kur është zhvilluar një ndeshje e padukshme midis nesh dhe qeverisë, ku ajo bënte çdo gjë për të ndryshuar raportin, me kërcënime dhe me të gjitha mënyrat, kurse ne bënim çdo gjë për të mbrojtur votën, dhe ata se ndryshuan dot raportin, vota u mbrojt. Së dyti, për primare, tani ke hapur një temë shumë, shumë të drejtë. Dhe për secilin prej jush, në qoftë se ka një mënyrë që mendimi juaj të përfillet, që vullneti juaj të përfillet, unë besoj se vota dhe primaret janë. Se për ndryshe, nuk jeni ju që vendosni, por janë ata që ju delegoni dhe mirë është vendosni ju sa më shumë. Tani, a ishi një proces i përkryer? Jo, nuk ishi një proces i përkryer. Por, a mund t'ja u garantoj unë, Sali Berisha, ju këtë proces? Absolutisht jo. Mund ta garantojmë bashkërisht. Ku e kam fjalën tani? Së pari janë listat. Tani, miku im, kryesia e Partisë Demokratike në Tiranë nuk mund të bëjë listat e demokratëve në Lezhë. Listat e demokratëve në Lezhë duhet t'i bëni ju vetë këtu. Dhe Partia Demokratike në Tiranë të mos guxojë t'i prekë ato. Siç t'i bëni ju, t'i marrë t'i varë, kjo se prit, se do të vi unë aty. Pra, listat. Tani, kemi një, duhet ta pranojmë, ke një problem me listat. Pse kemi problem me listat? Kemi problem sepse ka një lëvizje shumë të madhe njerëzish. Dhe ti ke rrethe sot që ka 8.000 anëtarë, votojnë vetëm 2.000. Çfarë po mendoj? Dhe ky është udhëzimi i fundit për kryesitë. Një, listat do miratohen në kryesitë e degëve. Dy, do pajisen me dokumentin e ri të gjithë ata që kanë votuar 5 vitet e fundit. Në qoftë se ke votuar 5 vitet e fundit, ta zamë është e caktuar data, ti do marrësh dokumentin e ri. Në qoftë se nuk ke votuar, ke nejt 4 vjet, 5 vjet në gjumë, prap je anëtar, por, tani të themi të vërtetën, a e merr ti dokumentin apo jo, kjo është çështja jote. Dhe për të marrë ti dokumentin, do të aplikosh, do të mbushish formularin. Do mbushish formularin. Dhe pasi të mbushish formularin, ti do dega do e sjell në Tiranë dhe do të prodhoj, do të jap dokumentin, do të sjell dokumentin këtu. Në këtë mënyrë, ne sjellim një kthjellësi, qartësi dhe i bëjmë listat më reale. Por edhe njëherë, listat duhet jenë atribut kryekëput i juj, i bazës, i degëve. Nuk duhet heqim dorë, prisni, edhe gjë. Nuk duhet heqim dorë, se unë i ndigjoj, ka dhe njerëz, jo po s'na u duhen këto primaret, nuk ka mënyrë më të sigurt për të patur ju rolin që duhet të keni se sa vota. Nuk duhet heqim dorë prej tyre. Është një arritje ajo. Hajde t'i përsosim, hajde t'i konsolidojmë. Ka defekt. Ku është defekti i tyre? Ta them unë tani tjetër. Defekti i tyre është te kandidaturat. Në këtë formë siç bëjmë ne, këtë formë po e quajmë 100% të hapur, mund të ketë një ose dy forca tjera politike në botë. Partitë e tjera, edhe ato që i kanë vu të parat primaret, bëjnë seleksionim. Kanë një komitet seleksionimi të kandidaturave. A do kalojmë ne në komitetin e seleksionimit apo jo, as unë nuk mund ta them, do jetë çështje debati e diskutimit në mënyrë që ta vendosim, po unë nuk jam që të heqim dorë nga primaret. Se më thonë, jo, duhet vendos, jo, duhet vendosni ju. Prap, duhet vendosni ju. U them unë ju. Po. Tjetër, këto ishin. Pasarësit, e bukur shumë kjo. Tani, them me sinqeritet, të vetmen gjë që s'mund ta bëj kurrë, pasardhësin. Jo. Jo. Unë, jo. Nuk është reale. Nuk kam ndërmend të la pasardhës as vajzën, as djalin tim. Pasardhësin jau la ju, do ta zgjidhni ju, atë që të besoni më shumë. Kjo është... Besoj që i morët përgjigjet këtu. Kalojmë atje te zotëria aty.